Procesin e të akuzuarit për vrasjen e 4 policëve në Durrës, Drita Ndajti vazhdon të shënoj precedent të pazakon për drejtësinë shqiptare. E ndërsa në seancat e mëparshme, avokatët kryesisht të caktuar nga gjykata, kanë refuzuar të paraqiten. Në seancën e kësaj të hënë ndodhi një tjetër episod, që e bëri të pamundur vijimin e procesit. Avokatin Due Pietra, i cili ishte caktuar nga gjykata një seancë më parë, paraqiti para gjykatës një kërkesë të pazakont. Ai kërkoi për mbrojtjen e të pandehurit, shumën prej 200.000 eurosh, si dhe 30 ditë kohë për të njohur me aktet e dosjes. Bazuar në 27, kërkoj minimumi 30 ditë kohë për shqyrtjen e dosjes. Për të bërë një çështje me pandehurin, minimumi, unë kërkoj një shumë, minimumi 200.000 euro për vazhdu gjykim. Se po mund të gjenë shtetë ose të kësote, jashtë kërkesa një. Veti pandehuri u shpreh se i pëlqente performanca avokatit dhe kërkoi nga gjykata që t'ia plotësonte kushtin e vendosur, pasi ai pranonte të mbrohej prej tij. Por trupi gjykues vendosi ta refuzojë kërkesën e avokatit, gjë që bëri që ky i fundit të largohej nga salla. Në këto kushte dhe i akuzuari nuk pranoi vijimin e seancës pa avokat, duke braktisur procesin. Prokurori i çështjes Ardian Nezha kërkoi pezullimin e afateve të paraburgimit për të pandehurin Ndajti, ndërsa e cilësoi kërkesën e avokatit si një manovër e radhës për të zbaritur procesin.